Bora zëmonin apo Alketa Vejsiun, Cindy zgjedh të preferuarën dhe në habit të gjithëve. Cindy ka qenë dhe vazhdon të jetë një nga ish konkurentet më të përfulura të përputhen. Ajo është përfshirë shpesh në debate me ish konkurent të tjerë, gjë që e ka vendosur atë në qendër të vëmendjes mediatike. Cindy ka qenë ftuar në emisionin Në Pranga, ku ju është përgjigjur disa pyetjeve tepër pikante. E pyetur se këtë do zgjidhte mes Burazemanit dhe Alketa Vejsiut, pa hezituar, ajo tha emrin e kësaj të fundit, duke i habitur të gjithë me përgjigjen e saj. Alketa Vejsiu është këtu lartë për prezantueset. Të tjerët duhet të vinë 100 vende poshtë, as që diskutohet që është moderatorja më e mirë në Shqipëri. Është faktike, nuk është thjesht mendimi im. U shpreh Cindy, teksa theksoi se në Love Story do e konsideronte pjesëmarrjen vetëm për Alketën. Por si të mos mjaftonte kjo, Cindy zgjodhi Vera Grabocken si producenten më të mirë, kur u vendos për ballë zgjedhjes Olsa Muhameti apo Vera Grabocka. Nuk e njoh personalisht, por mbahet si një nga producentet më brillante, tha ajo. Në bazë të këtyre përgjigjeve, Cindy latë kuptohet se nuk i ka ruajtur raportet e mira me stafin që ka bashkëpunuar më herët.